The trial has most definitely showed us that Paul Heath i Universitetit St. George të Londrës është ekspert i kryesor që jeton provat me vaksinën Novavax në Britani. Ai tha se Novavax ka mjaft efekt ndaj variantit britanik të koronavirusit, por edhe ndaj variantit të tij jugafrikan, ndonse në një shkallë më të vogël. I think Mendoj se bukuria e kësaj teknologjie është se ajo mund të përshtatet shpejt për të përfshirë variantet e reja të virusit nëse është e nevojshme. Kjo do të thotë se ne mund të jemi një hap përpara virusit, tha Dr. Heath. Ai tha se natyra e teknologjisë së përdorur për prodhimin e vaksinës Novavax është e tillë që lejon prodhimin e saj në sasi të mëdha në të gjithë botën. Në shumë aspekte, kjo është një teknologji tradicionale për prodhimin e vaksinës, por Novavax e bën këtë në një mënyrë që kërkon doza jashtëzakonisht të vogla të proteinës që krijon imunitetin. Kjo do të thotë se ekziston një kapacitet i madh për të rritur numrin e dozave të nevojshme për të vaksinuar botën, tha Dr. Heath. Kompania Novavax njoftoi të njëjtën se vaksina e saj për COVID-19 duke të jetë 89% e efektshme, bazuar në një studim fillestar të kryer në Britani. Sipas kompanisë, vaksina duket se funksionon me gati 86% efektivitet edhe kundër variantit të ri britanik të virusit. Një tjetër variant i zbuluar së pari në Afrikën e Jugut dhe që shfaq trajta të ndryshme ka krijuar shqetësime mes shkencëtarëve. Rezultatet e një studimi të një shkalle më të vogël në Afrikën e Jugut tregojnë se vaksina Novavax funksionon, por jo aq mirë sa kundër variantit britanik. Studimi i Afrikës së Jugut përfshiu disa vullnetar me virusin që shkakton sidën HIV. Ndër vullnetarët HIV negativ, vaksina duket të jetë 60% e efektshme. Njoftimi vjen mes pikëpyetjeve nëse vaksinat e ndryshme që po shpërndahen në të gjithë botën do të kenë efikasitetin e duhur për mbrojtjen nga variantet e reja shqetësuese. Ai vjen gjithashtu ndërkohë që bota ka nevojë të ngushtë për lloje të reja vaksinash për të rritur sasinë e dozave, të cilat janë ende të pakta.